Mjeku Gëzim Gjepa referuar disa imazheve pulmonare të pacientve që kanë qenë të shtruar në infektiv. Në këto data, thotë se koronavirusi ka qenë prezent në që prej datës 15 deri në 20 janar. Imaqet e publikuar nga Mjeku i njohë Gëzim Gjepa janë evidentuar nga kolegu i ti imaqerist Renato Osmani. Gjepa ka publikuar fotot që tregojnë pranin e koronavirusit që në mesin e muajt janar 2020. Në postimin e ti të plot, Mjeku shpretë. Imajet e janarit që flasin për prezencën e COVID-19 në Shqipëri, që në këtë periud, ndonë se prej gjasht javesh në median vizive dhe të shkruar kam hedhur hipotezën dhe argumentet e tërthorta logike për pranin e koronavirusit në Shqipëri që në muajnë shkurt dhe kalimin e pikut e epidemis para vendosjes e karantines, gjithë një më shkërkuar nga skeptikët argumenti faktik, për të cilin kam 3 javë që i kërkojt departamentit i mazgjeris të filoj hulumtimin e imajeve pulmonare të epidemisë, në periudhën janar shkur 2020. Falmiku dhe kolegu tim të nderuar, doktor Renato Osmenaj, i mazheris që ishte i pari, që në javën e parë pas zbulimit të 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 rritë rast të zero, identifikoj fizionomin dhe identitetin imazherik pulmonar të COVID-19 dhe potencën e egzamenimit ndër e egzamenimit e skemës spas për diagnostifikimin dhe përcaktimin e prognozës, mu ofruan imazhe të pak kundërshtuash me të prezencës e COVID-19 në datat 15-20 janar në disa rastel në infektiv dhe s'kishtë si të ndodhë të ndryshe kur duam, apo s'duam ne për komunikimet e ngushta dhe lëvizit e shumë të njërzdore me Italinë e veriut, Shqipria mund të konsiderojë cila gje Milanos. Tani të akon komitetit teknik të marë seriosisht këto fakte për përcaktimin e një strategjie të qartë dhe të shpet zhblokuese për kalimin nga izolimin në distancim, duke këthyër në normalitet brenda një edukate distancimi jetë në sociale, ekonomike dhe shëndetsore në vend. Falemderit, doktor Renato jo vetëm për menaxhimin pa panik, por me vigjilencë të situatës së karantinës nëpërmjet centralizimit dhe koordinimit imazherik për suspektim sa më të errshëm të sëmundjes dhe prevenimin e kaosit që mund të kishkaktuar shkaktuar strategjia e gabuar e numrit 127, por edhe për ndihmën që po jep për komitetin teknik për konfuzionin në pritjen e pikut epidemiologjik po ju ofroj pamjet i mazherike të pesë rasteve, duke ju kujtuar që janë proni intelektuale doktore Nato Osmani dhe i publikoj me aprovimin e ti duke mbrojtur të drejtën e tij të autorit. Kështu u shpreh në reagimin e tij të plot, mjeku Gëzim Xhepa, referuar kjo disa imazheve pulmonare të pacientëve që kanë qenë të shtruar në infektiv në datat 15 deri në 20 janar 2020.